Tuo bradas Andriuka, manu esterans dem babadem. Babalar tane kan pas zanat, kovarslikun, edhe ne kemi të shikun e dim. Sot jem 63 vjeç, edhe e punen. E punen se dum tjetem. Edhe ne kemi zanat dem babadem, kovars, gjyshis të gjyshi, e ne kemi pas gjithmon, ta dit, zanatin ton. Tiran zdem babadem kemi qenë.